Ledjan Memushaj nuk ditë ndalet në Serin B. Sërmuesi i Carpit ka arritur të shënoj një tjetër gol për skuadrën e tij në ndeshjen e prapambetur në ndaj asaj të Padovës. Mes fushori shqiptar shënoi golin e parë të sfidës e javës 28, e cila përfundoi në barazim 1-1. Futbollisti vlonjaç bllokoi rezultatin në minutat shtesë të pjesës së parë, por miqt vendosën baraspeshën në minutën e 60. Ky rezultat nuk i bën shumë punë Carpit, që humbi një mundësi të mirë për t'u afruar edhe më shumë vendit të 6, që luan në fazën play-off për ngjitjen e Serin A. Memushaj tregoi edhe një herë se po kalon një formë të shkëlqyer gjatë këtij sezoni, ku ka arritur të shënojë 7 gola me fanellën e Carpit. Nëse ruan vazhdimsinë dhe ritmin e finalizimeve, Memushaj pritet të jetë në planet e Debiansit edhe në eliminatorët e Europianit. Memushaj është grumbulluar për herë të parë me Shqipërinë në vitin 2010, gjatë një misioreje me Maqedoninë ku aktivizua në pjesën e dytë. Gjatë këtyre viteve, ai ka veshur 5 herë fanellën kuqezi në takimet miqësore. Kështu Ledjan Memushaj jep një tjetër sinjal pozitiv Gjani Debiazit, I cili e ka grumbulluar mes fushorin 27 vjeçar për misoren me Maltën.